Infrastruktura mbetet një problemi pasgjithshëm ndër vite, të paktën në rajonin e Durrësit, edhe pse në projekt buxhetin e miratuar çdo vit merr përqindjen më të lartë të shumës. Mjafton që të hedhësh një vështrim të lehtë në zonat periferike, por të kuptuar se infrastruktura mbetet për ta misioni pamundur. Por këtë problem të mbartur ndër vite e vuajnë edhe lagjet shumë të rëndësishme të qytetit, e madje shumë pranë qendrës së tij. Kamera e televizionit Adrianet ishte sot e pranishme në lagjen numër 18, një zonë me rëndësi të madhe jo vetëm për numrin e lartë të banorëve, por edhe për njësër institucionesh që gjenden aty. Rruga Maliq Muço, e njohur pasi shtrihet në hyrjet e stadiumit Niko Dovana, është jo vetëm në gjendje të mirueshme, por tashmë ajo po vështirëson çdo ditë më shumë jetesën e banorëve të zonës, dhe jo vetëm. Të njëjtin problem vuajnë edhe nxënësit e gjimnazit Naim Frashëri, që çdo ditë duhet të kalojnë në rrugën Maliq Muço për të mbërritur në ambientet e shkollës. E ndërkohë që banorët bëjnë apel të merren masa në mënyrë të menjëhershme për rikonstruksionin e saj, pasi ndër vite nuk është bërë asnjë investim. Kja shumë vështirë është që të kalesh. Sidomos ja e kur bëhet ja gjatë dimrit, këni nuk kalohet fare. Edhe kështu ka qenë, edhe kështu unë ka 18 vjetë që kam, 20 vjetë që kam tukë e lagja 18, unë po kështu e majmen. Shumë na pengon. Jo neve pa dhe nxënësit e shkollës e... Gjithë i pengon shumë, edhe vete kemi bërë muhabetje si nuk u regullu këtë copë rrugë këtu. Po shpresojmë tani me që po betë këj palati, them se kam për ta shtruar. Dhe edhe për kalamajt, se vinë kalamajt e shkollës. I qojmë shumë, shumë probleme. I qojmë të regullë, i nxirim nga shpia, i qojmë e baltë në shkollë. Se nuk arritë këtu si është. Po me gjithë vete kemi shpresë si do rrugullohet, më së viri. Me mungesin presë. Nuk është vetëm kjo rrugë. Po janë shumë rrugë të qytetit, po njësoj si e vështirë është. Këto pamje janë kaq reale dhe tregojnë vështirësitë që has një komunitet i tërë, nuk janë të vetmet. Të njëjtin realitet e hasin edhe banorë të tjerë, shumë më pranë qendrës.